Alvisa Qarri tregon se njerëzit që flasin për të pas shpine, pa dyshim, ajo, ja ka gjetur vëndin. Njerëz I dua njerëzit që flasin pas shpinës time, pasi ato mbeten gjithmonë pas meje dhe asnjëherë nuk do të jenë përpara meje. Ka qenë kjo postimi që ka ndarë Alvisa Qarri në rrjetin e saj social në Instagram, duke treguar se nuk I intereson për fjalët që thon njerëzit, pasi ajo asnjëherë nuk do ulet në nivelin e tyre. Apo do krahasoj veten e saj me të tjerët. Nëse dikush nuk ka guximin t'ia thotë asaj diçka në fytyrë, do të thotë se ai nuk ka as guxim sa të jetë përpara saj. Por gjithmonë, pas saj.